We upgraded our relationship with FAD, Department of the IMF, almost 2 years ago when we started the three-year precautionary program with the IMF. Thus far, we have done a number of studies. We have two resident advisors in tax administration and in public financial management. And recently, we have done a number of additional studies looking at the public financial management, looking at expenditure management, looking at many important issues that lay ahead in Serbian reform program. Thus far, we have reached the point where we almost completed all the necessary studies, and we are currently talking with them about preparing this for implementation. We need to develop an action plan that will lead to implementation at this critical juncture in our reform, three-year reform program, which is essentially reforming public financial system, reforming public administration, improving the budget process in Serbia. This is directly related to our work on the EU accession. We produced the PFM strategy for Serbia in November last year, which has been adopted by the government in December. In December, we also opened chapter 32, which is on public financial management with the EU. This was one of the first chapter that we opened, and we are now getting ready to make progress in the implementation of this chapter. We hope that this will all lead towards systems that will enable EU to efficiently disburse resources in Serbia and ensure that these resources are used appropriately, fully accounted for, and achieve results for which they are intended. Tehnička pomoć Međunarodnog monetarnog fonda nam ukazuje na najbolju svetsku međunarodno priznatu praksu čijom primenom štedimo eksperimentisanje I učenje na sopstvenim greškama. Na taj način vršimo uštedu I vremena I sredstava. Evropskoj uniji su potrebne stabilne države članice, a stabilna država ne može biti ukoliko nema konstantne budžetske prihode, odnosno ukoliko nema jaku poresku upravu. Poreska uprava Republike Srbije je u prvih par meseci, prva četiri meseca 2016. godine, ostvarila povećanu naplatu prihoda budžetskih I to za 30 milijardi dinara, 31 milijardu dinara u apsolutnim iznosima, odnosno 114,5% koeficijent naplate. I u odnosu na prošlu godinu takođe ostvarila povećanje naplate poreskih prihoda u odnosu u apsolutnim iznosima 29,8 milijardi, odnosno 113,2 koeficijent naplate. Albania has embarked from some time now in a comprehensive and very important public finance management reform that is, you know, a key requirement actually for EU accession. This is, you know, quite a cross-cutting reform actually in many sectors. We've had, you know, a series of very important reports and reviews actually from the IMF that is first assessing, you know, the gaps that, you know, some of, you know, these important components actually of public finance management reform has actually followed by quite a dedicated action plan actually in implementing some of, you know, actions actually in filling, you know, the gaps. So I could not stress enough actually, you know, the importance that you know, the coordination of, you know, this actor actually within, you know, this public finance management reform that is anchored actually also through, you know, the EU accession actually has become now for our countries. Faleminderit për pyetjen mbështetja e programit FMN-s në rastin e Kosovës ka pas edhe më herë mbështetje, po tash jemi fokusuar dy pika në ATK, bashkimin ATK-s doganës, që është një institucion I ri, e cili do të ketë një rol shumë të rëndësishëm në mbledhjen e tyre, dhe pjesa e dytë tash fokusi është në pjesën e përmirësimit menaxhimit financave publike, e kryesisht që ka të bëjë me programin për investime publike. Këto dy elemente dhe elemente tjera prej nga kemi shtetin e FMN-s do të ndihmojnë që ne përgatisim kuadër strategjinë që kemi tash për menaxhimin e financave publike, si një dokument që është I rëndësishëm jo vetëm raport me FMN-n, po edhe me proceset e bashkimit ose proceset që kanë bëjnë me esjen tonë rrugën për BE. Prandaj, edhe në dokumentin që po e pregadisim tash, që besojmë rënda këti muaj do të përfundon, do të jenë rezultatet e punës që kemë bëtë përbashta me ekipet e FMN-s, me ekipet që kanë bëjnë me çështjet fiskale dhe ekipet tjera që kanë asistu dhe kanë ndihmu Ministrinë e Financës. Kështu që kjo është një hapi
i rëndësishëm për neve dhe një hap i rëndësishëm që ka të bëjmë me integrimin e Kosovës në bashkimin evropian. Unë besoj që do të vazhdoj edhe bashkëpunim edhe në të ardhmen. Aktivitetet e administratës tatimore të Kosovës me fundin monetar ndërkombëtar janë tradicionale që prej themelimit të administratës tatimore dhe jemi relativisht një administratë e re e cila gjithë zhvillimet e saj i ka dhe në aktivitetet e përbashkëta dhe ndihmën që i ka ofruar fundi monetar ndërkombëtar për administratën tatimore po edhe institucionet tjera. Posaçërisht në aktivitetet strategjike të zhvillimit të administratës tatimore. Përfundimisht, ne kemi pas dy aktivitete që kanë dhënë vulën zhvillimeve në administratë tatimore, plani strategjik për administratën tatimore 2015-2020, kohët e zhvillimit të administratës tatimore, dhe një pjesë ose një pjesë e veçante trajtimit të borxheve me cilat ka vështërsi institucionin në themelimin e tyre. Kryesisht janë fokusu në hartimin e strategjive për përmbushjen më të mirë tatimore në Kosovë. Aktivitetet e fundit monetar gjithashtu në ndihmojnë edhe në krimin e një legislacionit të krahasueshëm me vendet e BE-s, ku ka synim Kosova si shtetë të rangohet, dhe në cilën besoj se ndihma ka qenë e mirë për administratën tatimore, në kanë shërby që zhvillojmë reformat në drejtim të zhvillimit përgjithshëm dhe modernizimit të administratës tatimore të Kosovës. With support of IMF program, we work intensively in Macedonia on improvement of our compliance risk management system, on implementation of certain activity related with the improvement of the tax audit program, strengthening of the governance within the organization, but recently we have finished the TADAT assessment that will give us the information about the current institutional status, and we are planning to continue our efforts after that with development of the comprehensive strategy with support of IMF. All these activities are important for the EU accession process of our country because they improve the efficiency of the revenue collection system in the country. Poreska uprava Republike Srpske već dugi niz godina ima tehničku pomoć od strane MMF-a. Tri najznačajnije stvari koje bi izdvojili od te tehničke pomoći jeste pre svega uz pomoć MMF-a, odnosno tehničke pomoći savjetnika MMF-a, uradili smo strategiju rada i razvoja poreske uprave. Ova strategija je značajna doprinjena komunikaciji sa drugim međunarodnim institucijama, pa i sa Evropskom komisijom. Drugi značajan doprinos, odnosno rezultat ove tehničke pomoći MMF-a, jeste učestvovanje poreske uprave u popunjavanju upitnika RAFIT, MMF-ovog upitnika. Ovo je značajno doprinjeno da se na viši nivo digne značaj pouzdanosti i dostupnosti podataka iz poreske oblasti, što mislim da isto značajno će nam olakšati komunikaciju sa Evropskom komisijom i evropskim donatorima. I treća stvar koja je značajno doprinosi napravljeno poreske uprave jeste oblast kontrola, gdje smo imali značajnu pomoć od strane MMF-a u smislu definisanja kriterija za rizik, razvoj indirektnih metoda za kontrolu. A s obzirom da u prošloj godini reformska agenda koje je Bosna i Hercegovina usvojila, jedna od značajnih mjera jeste unapređenje rada poreske administracije u tom smislu i napredak ove core funkcije u poreskoj upravi, unapređenje značajno doprinosi da i mi sa svoje strane damo doprinos da naša zemlja ide dalje u tim evropskim integracijama.